Në ditën e 11 të grevës, gratë naftëtare shprehen se e kanë të vështirë të konceptojnë që po u kërkohet të negociojnë për bukën e gojës. Thirrjen e kryeministrit Edi Rama e konsiderojnë si një papërgjegjshmëri totale. Përkejsimi i shëndetit të njërës prej kolegeve nuk e ka trembur gratë naftëtare greviste në Ballsh. Sot ato kanë hyrë në ditën e 11 të grevës orisë dhe mbeten të vendosura për të shkuar deri në fund, duke deklaruar se nuk dalin nga aty pa marrë nga shteti atë që u takon. Kauza jonë do të vazhdoj. E kemi thënë që në fillim, ne nuk lëvizim pa fituar pagat e fituara me gjyqë, 13 pagat. Të negociojmë për fillimin e punës, kauza jonë është e drejtë, në mbështesim të gjithë, do vazhdojmë deri në fund, deri sa të marrim përgjigje. Nuk e lëm vizionin tonë. Shoqja jonë mbrëmje ishte në gjendje të rëndë, ka probleme me sëmundje profesionale, ka marrë në uzinë, me stomakun. Imaginoj një grua, 11 ditë në grevë, mos të ketë probleme. Të pak të nga vetë natyra grua, qëfar mu të bësh? Ne jemi gratë forta, jemi gratë vendosura, e kam thënë dhe e themë. Pra nda i bej thirje dhe u kam berë edhe vëlezër të vinë këtu, edhe burat të parlamentit, të pak të shikoj situatën e këtyre grave heroina në uzinën tonë. Janë gratë forta, këte e theme bindje, se jam dhe vetë, nuk e le grevën. Na presin fëmijë të vemi me lekë në shtëpi, të blejmë bukë, të blejmë ilaçe. Turp TV atyre që vodhën Mallakastrën, vodhën edhe dirsën e ballit ton, tani po na lën edhe fëmijët pa bukë, po na lën që të vdesim. Mos ta harrojnë kurrë çka i kanë bërë Mallakastrës këtë radhë ata. Hajdut me çizme. Mbrëmjen e së shtunës u dërgua me urgjencë me mjet privat në spital Silva Fejzaj. Gratë naftëtare kanë paralajmëruar se do të përfshinë në protest edhe fëmijët e tyre, duke theksuar se nuk ka asgjë për të negociuar kur po kërkojnë vetëm paratë që meritojnë.